Një pjesë e zjarreve që kanë përfshirë vendin nga jugu në Veri janë zjarrëvënie të qëllimshme. Policia e shtetit po konfirmon çdo ditë me arrestimin e autorëve, alarmin e ngritur më herët për valën e pazakont të vatrave të reja. I qëllimshëm ishte edhe zjarri në çorush të Mallakastrës, ku dogjë një sipërfaqe toke e konsiderueshme me bimësi të ndryshme. Ai u ndez nga 23 vjeçari Emiraldo Ahmetaj, i cili ka përfunduar në pranga. Në fjerë, u arrestua edhe Mirel Buçka, pasi duke djegur disa mbeturina në pronën e tij, zjarri i ka dalë jashtë kontrollit dhe përpasoj janë djegur ullinj, dru frutor dhe hardhi. Të dielën në pranga përfunduan dhe dy piroman. Arben dhe Zarif Muskaj akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin ndezën zjarrin në pyllin e fshatit Gjorgoz, ku u dogjën rreth 4 hektar me shkurre e pisha. Policia ka dyshime të forta se ata janë autor edhe të zjarrëvënies në pyllin e fshatit Kreshpan më 28 korrik. Sipas kodit penal, zjarrëvënësit rrezikojnë nga gjop deri në 15 vite burg, ku janë shkaktuar pasoja të rënda për jetën e shëndetin e njerëzve.